Ndeshja së mërkurës në Partizanit ka shumë vlerë dhe pa tjetër që do synojmë të marrim fitoren, sepse nuk kemi rrugë tjetër. Kështu e shprehur për mediat një ditë përpara kësaj sfide trajneri i Vllaznisë Ernest Gjoka. Kemi bërë një hap mirë dhe kjo na jep qetësi dhe na jep besim. Por duhet të hesim shumë para, sepse po të kthehemi prapë them që janë shumë pikë për të marrë dhe nuk kemi aty ku duhet. Nëse do arrim, bëjmë një matematikë, ne na duhet shumë pikë akoma. Dhe mendoj që po mbajtëm këtë ritëm dhe sidomos këto 3 javë të fundit janë javë shumë të forta, janë javë me ekipe shumë të forta. Nëse do vazhdojmë të kemi një ritëm të mirë, atëherë mund të fillojmë të marrim frymë dhe të mendojmë që faza 4 do jetë akoma dhe më pozitive. Ndërkohë, duke u ndalur kongresisht e ballafaqimin ndaj të kuqve, numri 1 i bankinës Shkodrane ka vlerësuar dhe kundërshtarin, por kjo nuk do të pengojë Vllaznin që të synojë fitoren. Por sot unë mendoj që skuadra ka tjetër uri, ka tjetër fytyrë dhe ka tjetër personalitet. Dhe unë kam shumë besim ke skuadra që do na japi kënaqësinë e javës në vazhdim, edhe pse Partizani është një skuadër me emër shumë të madh. Gjoka ka komentuar dhe lajmin për premion që do ketë ekipi në ndeshje të ardhshme, duke treguar se kjo gjë do ndikojë për mirë tek ekipi. Në këtë rast një ndihmë nga zoti Doshi apo si edhe zoti Fusha që ishin bashkë herën tjetër në një premje, do jetë një mbështetje për t'i treguar të gjithëve që nuk kemi hetim dhe nuk kemi vetëm. Dhe unë e falenderoj shumë edhe skuadra dhe ka falendëruar shumë për këtë mbështetje, sepse është një suport jashtëzakonshëm, nuk është ideja e suportit ekonomik, por e suportit e njerëzve me potencë që do t'rregojë gjithëve që Vllaznia nuk mundet shifet me atësyrën e jetimit. Ndërkohë që nga paraditja së martes bëhet e ditur se ka filluar shitja bileteve të kësaj ndeshje që do luhet të mërkurë në orën 14 në stadiumin Loro Boriçi.